Shtëpia e Bardhë, 40 fakte befasuese të shtëpisë së Bardhë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shtëpia e Bardhë është një vepër mbreslënëse e artit arkitektonik për të cilin ja vlen të mësohet. Mësoni më shumë fakte rreth shtëpisë së Bardhë në këtë listë. Një shtëpia e Bardhë është rezidenca zyrtare e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dy u ndërtua midis viteve 1792 dhe 1800 për të vendosur presidentin e Shteteve të Bashkuara. Tre një arkitekt irlandez James Hoban projektoi shtëpinë e Bardhë. Katër është e vendosur në Washington. Pesë ekziston një klinik dentare në shtëpinë e Bardhë. Gjashtë bazuar në madhësinë, 140 njerëz mund të darkojnë në tryezën e shtëpisë së Bardhë në të njëjtën kohë. 7 është e vetmi rezidencë private e një kreu të shtetit që publiku mund të vizitoj falas. 8 duen mbi 2120 litra në gjyrë për të mbuluar pjesën e jashme të shtëpisë së Bardhë. 9 John Adams ishte presidenti i parë që banoj në këtë rezidencë në vitin 1800. 10 ka 35 banjo dhe gjithse 132 dhoma në 6 nivele. 11 kostoja totale për të ndërtuar shtëpinë e Bardhë ishte $4.380.000. 12 dizajni i shtëpisë së Bardhë u ndikua nga shtëpia Leinster, e cila ndodhet në Dublin. 13 gjatë luftës në vitin 1814, ushtarët britanik i vun flakën shtëpisë së Bardhë. 14 guri i parë u vun në 13 tetor të vitit 1792. 15 George Washington finalizoi modelin fitues për shtëpinë e Bardhë. 16 kishte një zjarr tjetër në prag të Krishtlindjes në vitin 1929, kur Herbert Hoover ishte president. 17 në fund të çdo muaji, presidenti faturohet për shpenzimet personale të tij dhe të familjes së tij. Duke përfshirë pastrimin kimik, pastën e dhëmbëve dhe tualetin, të cilat më pas i merren nga paga e tij. 18 posedon 412 dyer dhe 147 dritare. 19 përafërsisht 6.000 njerëz vizitojnë shtëpinë e Bardhë çdo ditë. 20 kjo shtëpi ka qenë e njohur edhe si rezidenca ekzekutive, pallati i presidentit dhe shtëpia e presidentit faktike kom. 21 dy kate të shtëpisë janë të rezervuara për familjen e parë. 22 kompleksi i shtëpisë së Bardhë gjithashtu ka një dhomë bilardo, pistë vrapimi, teatr filmi, fush tenisi dhe korsi për bowling. 23 presidenti Theodore Roosevelt zyrtarisht i dha shtëpisë së Bardhë emrin e saj aktual në vitin 1901. 24 ekzistojnë 5 kuzhinier me kohë të plotë. 25 kjo shtëpi ka dy kopje, një në Irlandë dhe një në Francë. Ndërtesa në Francë është një atraksion turistik, ndërsa ndërtesa në Irlandë e caktuar për parlamentin irlandez. 26 pranon më shumë se 50.000 letra në javë, 3500 thirje në ditë dhe 100.000 email në ditë. 27 çdo kush mund të ketë një vizitë falas në shtëpinë e Bardhë. Sidoqoftë, aplikimi për të vizituar shtëpinë e Bardhë duhet të dorëzohet 6 muaj para udhëtimit. 28 nuk është e vetme shtëpinë e Bardhë që duket, ekziston edhe një shtëpi private që është një kopje e saktë në Mtlean, Virginia. 29 John Quincy Adams themeloi kopshtin e parë të luleve të shtëpisë së Bardhë. 30 shtëpia së bashku me tokat mbulojnë pak më shumë se 18 hektar. Shtëpia e Bardhë 40 fakte befasuese të shtëpisë së Bardhë. 31 kompleksi modern i shtëpisë përfshin krahun lindor, ndërtesën zyra ekzekutive të Eisenhower, rezidencën ekzekutive dhe East English Departamenti i shtetit. Tani strehon zyra për stafin e presidentit dhe zëvendës presidentin. 32 ndërtesa është gjatë 51 metra dhe 46.3 metra e gjerë. 33 lartësia e përgjithshme është 21 metra në jug dhe 18 metra në veri. Fasada është 18.3 metra në jug mbi nivelin e detit dhe 15.3 metra në veri. 34 the East Wing strehon zyrën e presidentit dhe zyrat e stafit të tij të lartë. Me hapësirë për rreth 50 punonjës.
35 filmi I Bardhë I shfaqur brenda shtëpisë së Bardhë ishte lindja e një kombi, nga Odro Ilson në 1915. 36 presidenti Carter kishte instaluar kompjuterin dhe printerin e parë lazer në shtëpinë e Bardhë në vitin 1978. 37 urendit e dyta në listën e Institutit Amerikan të Arkitektëve të Arkitekturës së Preferuar të Amerikës në 2007. 38 ekziston një thashethem që fantazma e presidentit Abraham Lincoln ka ndjekur ndërtesën që nga vdekja e tij. 39 energjia elektrike u instalua në shtëpinë e Bardhë në 1891. 40 ekziston një dhomë situate në Bodrum, ku presidenti takohet me këshilltarët gjatë një krize.